të zgjatarshme, shkak se ato tek e fundit janë pare të qytetarëve të Kosovës, nëse një kryetar komune vendos që ky projekt i 5 milion euro është mirë për qytetarët të cilët e kanë votuar, e kanë zgjedhur kryetar komune, qeveria duhet ta mbështesë në 5 vite planifikim. Sepse ai do ta marr përgjigjen e qytetarëve, a ka bën mirë a keq me atë projekt kur del në zgjedhje. Ky është dallimi mes nivelit qendror dhe nivelit lokal. Nuk mundesh ti me i thon kryetarit komunës se ti nuk guxon me llogarit tashmë pare të qeverisë, sepse këto janë pare të mia. Po, jo pa zotimin e ministrisë. Çka do ti çaj Alban Hyseni, s'po marr as në kryetar tjetër për mos më çe. Alban Hyseni shkon hen atje, e bën një projekt 50 milionë euro. A thot, ti s'ki qërë pa mbështet mua. Adi, nuk shkon kështu. As fëmija e të nesër me shku me thonë, bab, pidu një për patika 500 euro, pat vetë ty, e se ti e ki kuletën. Më dhe të baba, kena pore në ere, so i kena, so na i qetë, dhe so mu i me shku. E merë zotimin, vish pak, vish pak. Këtën që po trajtohet si raporti me babën. Po, jo, se nuk është baba, sepse në fakt, në qeverisje do dujtë ishte e kundërta, komuna është para qeverisë, para nivellit qendror. Nivellit qendror është për ti mbështet komunat, se mprekjen direkte qytetarit është komuna. Am leta përfundoj, për shkak se nëse e lojmë qështut, për nëme qytetarit menojnë që qëndran qaj nivellit që pëthuti. Janë dy bugjete, granti që është e pavarur komuna me vendus ku do në investu, apo ajo? Investimit kapitali i kotëndora. Komuna me ato porët e veta zgjedh ku bëdëm i investu. Tjerat duhet me pos zotimin e Ministrisë e Financave, Ligji për Menaxhimin e Financave Publike, thot, duhet me pos zotimin e Ministrit, nëse do më fut një projekt, për atë punë bëhet me memorandumet e bashkëpunimit, e thot Ministria tash, unë e zotohem që të rrim rropa për projektin që e ke nisë. Po s'munësht t'i kryen veti me shku me lidhë kontrolë ta dhe mi thonë ministris, e, kom hi një 300 milion qëto, s'kuaj rrugën e rejnë Prishtin, 300 milion projekt, edhe shpronësim një 100 milion, 400 milion, edhe 100 milion ura, 500 milion, qëtë mi mua, ku e njës, vë? E di një parcelet bukur me një kretar komunë. E ku e njës? Një fami njësë ta, bëjmë një projekt në bashkë investim, o vëtin? Unë rruga e rejnë. Kjo është sa ke budget, ti tha, unë e 5.000, ti natë e 5. Po dhe? Pe bëjmë bashkë investim. E vaj, edhe tash po del për dhe përvarimi. Unë e kam ide sa dush, vetë qeveria s'po mbështet, 500 milion euro. Unë i kam ide për 5 miliard. Po vetëm edhe të hyrat komunale u bëm problem. Po, unë e menuva që është projekti LDK-së rrugare i keqa jo, 500 milion. A i shkon të full për një rrugë vetëme. Ta se disha o programi i Lumirit, a është rruga e këtina. Por, e vërteta, është që duke pasur qasje direkte me biznesin, vrehen bizneset e Prishtinës, cilat operojnë shumë më shnetëshëm, përshkak se ka projekte, dhe vrehet një lejnë ngërqi tek bizneset në komunat tjera, ku nuk ka punë. Është vrehet kjo mungesa e qarkullimit pares. Ferizoj të sus për biznesin. Ferizoj po, po. Po pse? Na se kena as administrot, as kena fabrika, as kena post fabrika, shumë pak. Ferizoj të sus për biznesin, ose të operu shumë mirë. Nuk mëse ndërledh një rrugë me biznese. Po, nësi shtetë do të mi ofru mundësi infrastrukturë. Po, doj, porët e komunës që janë grantë, nuk i bërzit kërkushet, tash ku shiko faja Gajmaliut, shiko 10 milion investime kapitole, 10 milion i ka shti mbirë me betën. E atash s'ko pore për veceja, as për qerdhe, as për shkulla, edhe dhe langon një këni bloku projekët. Jo, se prapë ministri, qeveria, nivellit qëndrorë është të e bo, shkollën të sova sporteve, shkollën të stadium i vjetë të Zënë El Hajdini, teatrin është të e renovu, gjimnozin e vjetën e renovoj, Gjonë Sërreqë shkolla është duke u renovu, kjo qerdja që të regova 700 euro, sola multifunksionale që është du ndërtu, vjen për qeverisë nivelli qëndërur, këtu janë porët të qeverisë, janë projekte që është duke i përkro, po mos për të ketë, e si da mos këtu më dashtë një projekte 500 milion euro. Po mirë. Ben, Kosova i ko 3.3 miliardë, krejt me poga me krejt. Ta është, vishti mu me një projekt, që ka thonë ajo një ide kam sa do që është ki pula. Na pula s'kemi se ide të sus. Po fakti që 500 milion euro është projekti, nuk do të thotë që është i keq. Jo, jo, unë kam një projekt 5 milion, halo më të mirë. Nëse po flasim për bashkimin e Ferizajt, për projektin e bashkimit të Ferizajt, apo? E du folë për këtë projekt. Jo, unë fulla për 500 milion euro të... Sa ka kushtuar këj bashkimi Ferizajt, që është tash është blokuar? Po, a di që okej, ta shte, a mu i më të folë si Ferizajli, unë a do më kalëzute si Prizrenli? Unë po flasë si Prizrenas, i cili e përcjellë shumë qeverisin lokale, dhe së cilës komunë,
Dhe mendoj që një kryetar komune, i cili hynë një projekt ashtë mal, dhe e heq atë probleme,